أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين على نبينا محمد وعلى أهل الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين وبعد اللهم فلن دروهم برتي فول ذن دين الله سبحانه وتعالى أعوذ ذن الزمن التي من درسات السنة لن nuk ka kush që udhëzon në udhëzimin e tij të drejtë. I dërgojmë salavatet Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të pasur, shokëve të tij të ndershëm, dhe gjithë atyre që të ecin dhe e ndjekin rrugën e tij me përfitimshmëri. Mlanin rradh fort, ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutë Allahum subhanu wa ta'ala me emrat e ti të bukur dhe si e ti të përsosura, që këto minuta të do t'i kalojmë së bashku, Allah t'i bëjë të bereqeqme, të begashme dhe kur dalim para ti të në bojnë dobi. Ashtu si që jemi mësuar së bashku, gjithë të mërkur, nga ora njëzet, duke marrë një prej vyrtyteve të Muhammedit a.s. Son të mebrin Allahut, tema do tjetë, si hante, i dërguar i Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam si që është e njohur për ju gjithë, kjo ditë që e kem vequ vërtyteve të pejgamberit ale salatu wa edhe një përkujtim të shpejt, dhe të tëtë, dhe të flasim për gjdo detaj të jetës e pejgamberit a.s. Për ne si musliman, është shumë e rëndësishme që ne dim se i dërgumi Allahut Muhammedi alayhi salatu was salam të dimë edhe gjërat detaj gjërat e detajuara për të. E për atë ne secilën pjesë edhe secilën ligjërat po marrim diçka prej detajeve të jetës së tij. Sonte kem arrit tek një kapitull për kapitull që e ka paramend i mamut tërmi dhe në libër e ti Shemael Muhammedia babun me gja e fi sifeti ekli Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam është kapitull i radhës që është transmitu se si hante i dërguar i Allahut Muhammedi aleyhi salatu wasallam si u shqente aj aleyhi salatu wasallam kur të unë ullëte me hongër u shqim si, si hante tash do të ta kuftojmë يون ترى حديثة برمان كت كافيتو إمام الترمذي حديثي فَارُسِ حديثي أنس بن مالك رضي الله عنه كثات كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أكل إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاثة ثات أنيس رضي الله عنه نترجم فِي بيغامبري صلى الله عليه وسلم كور هانت أشم كور هانت أي عليه الصلاة والسلام إلى بنت ترجيشتات أتي إلى بنت ترجيشتات أتي إن حديث نترجم se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur hante ushim hante me këta tre gishta është shumë e rëndësishme me ditë me cilat gishta ka hungër, pejgamberi alayhi salatu wassalam wassalam hante me tre gishta të tij e ato cilat ishin Jam përshkruar se ka ardh, ka hungër me gishtin e madh, Gishtin të rëguse dhe gishtin e mesen. Do më thonë me këto tri gishta, i ka hongër ushimet që i hoen me to. Para se me hinë në detaj ma shumë me përment për këto, është më rëndësi me e kuptu një që. Se so, kjo gjë është sënnet prej sënnetet të pegamberi sallallahu aleyhu wasallam. Dut me ndo, është sënnet, kur ka hongër ushim, ka hongër me tri gishtat e ti sallallahu aleyhu wasallam. Por është për sënnetet që një njeri në kohën ton edhe varsisht për vendit ku jeton. Për shembul, me shku të arapt me honger kështu nuk ka problem. Nuk ka problem se kjo gjë është normale të këta. Po me shku dhe në mesin e muslimanve praktikuzve të sunetit pejgamberit alisam nuk është problem bilem kjo që muhët o du të që muhët se pa praktikot një sunet për sunetet për gambe s.a.s. Po se du të kem kujdes e, në ato vende ku do më thonë kjo nuk është e njuhur edhe njerës nuk e kanë vedijen e kësaj që është si për shambull në vendin tonë, për shambull të kush mu ultash për shambull jonë të hunger oriz edhe mu lejme hunger me gishta njerës po anë me lugë Unë besoj se kjo ngjall të njerëz diskutime. Kjo është një sunnet që më praktikon në mesin e muslimanëve. Duhet me praktiku. Por se nuk është obligim. Bën me hunger edhe me me lug. Po ne po dëshirojmë me kuptu si ka hunger pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por pse pe bëj këtë sharim që mos më e keç kuptuam do kush më e marr më thon valla Muhamedi alaihi wasallam pas ka hunger, unë tash du me hunger tani të të kollë dynjaja se, se kam gojë. Ja. Ne nuk dëshirojmë që me sunnete, praktikën e sunneteve për një sunnet që është, edhe që ne e dimë që sunneti ka vendin e vet, edhe ne mundohemi me punu me to, po jo të dosh me praktikuar një sunnet e me hum një vajib. Me hongër ushim me të rikisht është së net. A me, me mbajt lidhjen me farefisin tëndë, Mos më ardhe të përçarja të sa tani vjen fjala fjala dhe vjen deri te ndarja, është uaj po është obligim për atë arsye duhet me pas shumë kujdes me pas këtë çështje. Po edhe herë po tencoj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtu më na tregon tash Imam Tirmi si han te pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ana ibn Malik shërbëtori i tij po thot pejgamberi alayhi salam kur u ulte me honger u shem han te me tri e tij do ato, të ato realisht i lepinta ato gishta pasi që han të

me tri gishtat e ti, që thamë me gishtin e, mel, madh, mes, me gishtin të regusa dhe gishtin e madh. Dhe ato pastaj, kër e krynë të këtë ushimin, i le të do të, të ato gjishta. Të kje që është ja, sallallahu alai vësallem, të kë hadithi, se aji, i lepinte gishtat e ti kër u shente, që shka kanë thonë ulemat. E përmend Abdurazaki një hoqë për hoqëllarve hoj, të Arabi Saudita atje, duke komentu këtë liber të imamut të tërmi dhe u të shema e lë Muhammedije, thotë hadithi që përmendem në ngërthen vetë vetën e vetë dy norma, dy edukata gjatë ushimit. E para, e lë eklu bil asabi e thelethe, ngërënja me tri gishtatë, Por se thot, nuk janë qartësu për men, nuk është e njërë cilat janë tri ato gishta që ka, do më thonë, o për në hadith, me thonë, ka në gërëme, po është e njohur, thot, se me këto tri gishta është kanë kan, kan hungër, do më thonë. Edhe pre edukatës që njeri du të ketë në ushqimin, kur të ushqehet tash këtu hënë, do më thonë, hënë, do më thonë, se njeri u, e han ushqimin me traditën e në vendëve ku jonë, që shë thash, që shë përmenda, me njerëz, që ajo traditë, që në shëriatin allot, dheri sa një traditë, nuk është në këndështim me fejnë e ti, ato du të me respektu. Në dhe thonë, kur jene një vend, ku të thamë apet niveli i vedijes vetore, nuk është i bolshem, atër hanë si kur se hojnë ata e mërë lukën edhe hanë me lukën edhe kjo edukat në shimë. Vjen të kështja e lepirje së gishtave, pse ka bo pe sallallahu aleyhi wa sallam këtë vetrem. Fët, hoxhajnë e rumë, Abdo lepirja e gishtave është pasit për fundon u shimi, edhe kjo dhëtë jetë edukat, pse? Se nëse dikush e bën gjatë ushimit shimit gërditet, ta biotin njëzë dhe nuk është këtë njëjtë. Kur ka ndodh kjo? Në e ka përfundu ushqimin, edhe pse ka po këto, se ka orën hadith, ku a i vetë pegamberi sa ose më nga thonë, thotë fe inë kum le të du, fi e ju të ami kumul bërë ke. Nuk e dini thot se, ju nuk e dini se në cilin ushqim të t'jujin, është bereqeti. Do më thonë, në ushqim, ka bereqetë. Ama Allah e di gosht, nështë nështë të kanë bitë bërëqetja të ushqimit në gishtat e ujë. Për atë dhe pegamberi s.a.s. i kalepi lepi e ti, pasi që e ka përfundu ushqimin e ti edhe kjo pësuneteve të pegamberit, alehi salatu, o Hadithin e tre që e përmend imamu të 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 midhi, po ashtu e hadithi e nësë ibnë marik ku thot, uti e rësulli Allah s.a.s. në bitemrin, فرأيته يأكل وهو مقعن minë lëgjohë, dhe muqëin, minë lëgjohë i. Fët, e nësi, radi Allahu anhu, fët, dikush i soli pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, hurma. Dëgjeni pashë, Allahun këtë. Dëgjeni me dhe me ndje, se e edhe një herë, po flosin për detajet, e këti burit madh. Qërë gjendja, që po tregon rëgonë, që ka qenë, gjendja e pejgamberit, aleyhi salatu, wassalam. Enesi po thot Radi Allahu anhu dikush i solli pejgamberit alayhi salatu wassalam i solli hurma e poshtot se nga auria nga auria që kishte pejgamberi sasam do hon i uritum subhanallahu ka prit me i prud dikush ushqim për me hongër hurma subhanallahu thot ish ulur galeç Kë fjala galeçon gjuhën shqipe, kthej u fjalorit edhe përshkru një për përshkrimeve dhe ulja galisht, ta shumë e pes pjegoj që kanë në kupton me fjallën galisht, që tani me fol për hadithin. Ulja galisht ishte i ullur do më thonë, thot e pash, pegambe sa sellem, nga uria hante i ullur galisht, qështë do më thonë i ullur galisht, një reu kur ullet në tokë, edhe gishtat e këmbës ti i vendosë në tokë, kështu mbohat dhe më thonë, edhe me prapanisin e ti për në bështetet në themra. A din si njëri kërë të ndajtë në goj, në bëgoj të ti kërë të ndajtë, për që i qënë komë që dënë mu qënë kom, Qa që ashtu që sa i thojnë, galeq i thojnë. Në gjënë shqipe i thojnë, galeq. Do më thonë vendosja e këmve kështu, gjishtënjëve të këmve, i këthen kështu, edhe mu në bështet njëri u me prapanisat e ti në themrat e ti i. Pegamberi s.a.s. ashtu ullë, kjo nuk është komode, këtë rëgën edhe modestin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe urcit shumëta se njëri kur ulet këtë form i pihen komt e tij, sikur të mohon gërgat. Nuk u se njëri kur rahato tani hanë edhe shumë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i kujdesshëm alaihi salatu wassalam, edhe kur hante do të thon, ishte i edhe nëse po thotë e kompo urinë e ti, Sallallahu alejhi wasallam. Tash kapitullin tjetër që vjen është një kapitull shumë interesant dashurit e mi, që e përmend Imam Tirmidhi rahimahullah. Është kapitulli Babun ma jaa fi sifati khubzi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kapitulli se si apo çfar buke e hante te pejgamberi alayhis salam. Wallahi subhanallah, fasha allahun dashurit e mi duke përgatit ligjeratën, të e përgatit këtë ligjeratë, të lezu për këtë burë të madhë, me ndoj shë asë shë, amani a rabë, amani a rabë që farë begati, që farë dhëntina këtë neve, edhe pëse na, ku shem na me pegamberin sallallalli o sallem, la ilaha ila. Allah i me bo me hi mendja dikuj, së so është ma i mirë se Muhammedi a.s. Allah i njeri, lërish mund është të i njeri pa mendja. Do të bëkon njëri shumë ignorant dhe me ndu A ju ko rësu sallallahu alaihi wasallam. Po pret i uritëm mos po i prun dikush kush ushqim që të ushqehet alaihi salatu wasallam. Ndërsa ty dhe mu, Allah të ka begatu. Wallahi, po tham, shumicën e shtepive tona më bo me hi, ka ushqim të bolshem edhe të lajlejshem pak shtëpi unë që s'kan ushqim heq, s'po thëmë që s'ka. Ama shumica e shtëpive, shumica e shtëpive tona, janë me blok, edhe ne e sot janë e dëshmitar vetë, janë e dëshmitar vetë, nga njëhen gjejmë në familjarë tonë, qofshë i fmitë tonë, apo qofshë dy tjetër, jetët, gjejmë të gjejtë të gjejt kajde në ka bo nana e shkretë, o Allahuna i rujtë nanat, i rujtë gjithë nanat, Ajo është krejt ka bo u shqim. Vjen djali, thët, ja, unë nëse ha këta. Ja, musë më pelqen kjo. Ajo nana është krejt o lodh. Unë kur po përtham nana, së gjokush nuk është me nanën e ti, mund të bëgon me gru në ti, po ajo gru, gru e këti personi, gru ajot, e jo të edhe jemi, është nana e, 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 e? Nane fmi i vet vetë Edhe, ajo lodh të i këshirë fmi, të i ndajt gati pun të shpisë, loj tesha, bën tesha, këshur e shpin, dreq e ka bo ushqimin kjo e bekume, e ka bo ushqimin kjo e bekume, vjen djali i bën të lashe. Ja s'ma konda mu këta, jo nëse ha këta, ma bre, vallohi, ma se, vallohi l'adhim, me bo doa shumë për nanën, me ta arrujtë Allah në nanën e babën, Po pasa që rrësh nanën, nanë janë, shtylla të shtepis. Andaj kujdes, kujdes me nanën, kujdes me nanën, kujdes, sa jo begati, pyti ata që i kanë humbë nanët e tyre që si, si kanë, që ka këshin me dhuru për mej, pas nanët. Për atë du të mi ufrigu Allah subhanahu wa ta'ala, edhe me falenderu Allah në të barëke wa ta'ala për këto begati, E ne shpeshere i harojmë, parat Allah dhe thëtë në Kur'an, dhe in të uddu njëmet Allahi lën të hsuha. Thëtë që kurse ju i me i numëru begatit Allah që Allah ju ka i dhuru juve, së mundë e me i numëru ato. Vëllohi ne shumë kemë begatit, thash. Ta është me ndëgju për këtë bekum, për këtë burë të malë. Qëka kapitullë? Babu lë ma gjëfë i sifët i khubëzë i Rasulillah që është transmitu, se shfar buke e hante pe gamberi a.s. Vallohi, unë për thomë, të e pregadit, vallohi, më ka mundu shumë kjo kapitull. Jo më mërzit shumë. Pse, se në anab kena shumë begatike, a kjoj bekup qërë ndigotash. Ndigoj hadithin e par, anë a ishete, anë ha kalet, ma shabja alu Muhammedin sallallahu sallam min khubzi shairi jaumejni, mutetabi ejni, hëtë kubi dhe Rasulillah sallallahu alai vësallam. Aisha nana e besimtarve, radiallahu anha, thët, nuk është të ngop, nuk është të ngop, thot, familja e Muhammedit alai sallam, nga buka e elbit, dy dit njëra pas tjetër, dhe on dy dit buks kanë pasë në shpetë. Hatta kubida rasullet dhe sa, dhe i sa ka vdek shtu kon standarti. E kem përmen në ndërset e kalume, nuk është e te, e te për të atash. Ka hy në shtepi kuj bekum, alej salatu o selam, i ka thonë grave ti një për tëre ajshës, njëherë për herave, e thikum ta am, ka thonë, a ka o në shtepin e juaj, kanë thonë, ja, Jo, ja Rasulallah, s'ka u shqemshme. A thonë, atë heronja ma gjërushme. La ilaha illallah. Pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut, Subhanahu wa ta'ala, nona e besimtareve, aisha që pa na tregon, po thot, nuk ka pas buk të elbit në shtepin e pejgamberi Sallallahu alaihi wa dy ditë reshtë, fami shtëpia, familia Muhamedit, dy ditë reshtë, buk të elbit s'kan honger, deri sa s'au Dhe nek, her ka pas, her s'ka pas, her ka pas buk, her nuk ka pas buk, sallallahu alaihi wasallam, E aisha po na të regon se, ka jetu në shtepin e pegamberit e salam. Edhe ja ajo e ka ditë mas mirë për ushqim që ka pas në shtepin e ti, sallallahu aleyhi wa Po të regon se, për buken prej elbi, nuk ka pos në shtepi, edhe nuk ka shtë ngop familje e pegamberi sa kur nuk ka pos dy ditë resht, nëse ka pos një ditë, në ditën e dytë s'ka pos, kështu i kon jetëta e ti din në dy njo. edhe kjo nga të regon, qka të regon, të regon se në shtepi në pegamberi, alai salatu o ka pos pak ushim, edhe Para mendo, buk s'ka pos, paramendo buk kur s'ka, buk bre, buk, gjëja esenciale në shtëpi. Ti ja e ke pa në shtëpi tona. Si do të thotë, po na na shpëto, na po buks kur jo, do makaronat ti hajm me buk. <laughs> do makarona ti hajm shqiptari hajm me buk. Ai buke se ka pa po sendin esencial në shtëpi se ka pa po, sa sall osallem. Edhe kjo çka tregon e ka një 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 mesazh të madh. Kjo, kjo tregon Ama kështë kom qef me kap mirë, të me kuptu jo. Kjo të rëgonë se dynjoja nuk ka peshtë Allah subhanu wa ta'ala. Edhe parat e ka shpërvu robin e vetë në këtë formë. Një pi ursive. Pse? Se si kurse kishme posë dynjoja peshtë Allah subhanu wa ta'ala, kishme jepë robin tisë, robin bajmirë, Muhammed s.a.s. kishme jepë me hongër, me lukë dukatit. Po kjo me ka kalzu neve, mi kalzu Muhammed a.s. që e ka ditë, po në një gjithë neve, që une robin temë, matë mirën, që që shpesë përvoj, dhe kjo dynjoja s'ka vlerë, kalon kjo, ik kjo, shkon kjo, Wala al-akhiratu khayrun wa abqa fat Allah subhanahu wa ta'ala. E akhirati bota e mshushme është më khair për ju, edhe më për përshtatshme është. Kem përmend na shumë herë, ko ulsi tira. Pse pejgamberi sa selam ka hik, si ti hikme, ka pos. Por më tregu njerëz që vin pas tina se dikush që o maj mirë se jo, maj dëvatë shumë se jo, maj ditëm se jo, ka hekë ma shumë se jo. Parat, duroni. Para të Allah subhanahu wa ta'ala e ka jep shpërblim në madhë për durimtarët, ka thonë, innëma ju affa sabiru në ejrë hum bi gajri hisab. Allah u thotë me të vërtet, durimtarëve, do t'ju ju jep shpërblim pa hesab. A di shkanë në këptan për du mundal vesh një dakik të që kja jetë, innëma ju affa sabiru në ejrë hum bi gajri hisab. Me të vërtet, durimtarëve, do t'ju ju jep e shpërblimi pa logari, Kjo i bjen kështu. Allah subhanahu wa ta'ala për së cilën i badet ka caktu, ka caktu shpërblim. Nërsa kur orë që është e të sabri, Allah subhanahu wa ta'ala shpërblimin e sabrit e kalon pa, pa logari, pa fund. Edhe para të Allah ka thonë, inna Allah ma sabirin, Allah është me durim tarët. është me durim tarët, Allah unë abof për durim ti bëjmë durim në ratë të parë nefësit tonë.

Khubzhu Sha'ilin Buka e Elbit, në një këta, në një këta e pashë Allohon Buka e Elbit asë njëherë nuk të pronte në shtepin e Peygamberi Sallallahu Alaihi Wasallam Subhanallah Nuk të pronte asë njëherë në e Peygamberi Sallallahu Alaihi Wasallam çka ne kuptojm nënkuptojnë për hadithi? شيش قصّت شكسبير عبد الرزاق إن من كتير حديثه، فيه بيان قلة طعام أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم حيث لم يكن يتبقى منه شيء بل لم يكن كافيا لإجباعهم فضلا أن يتبقى منه شيء لا إله إلا الله. شيش فرصه ولا صدّ. عبد الرزاق في بكتير حديثه. që ke hadithi buka e elbit asë një herë nuk të pronte në shtepinë e pejgamberit sasëllem, në në kuptohet, thot, për këti hadithi, se në shtepinë e pejgamberit sasëllem ka pas pak ushqim. Thot so, që, si me mbet, thot, dishka se në sens ka pas pak ushqim, bilen, bilen, thot, nuk ka pas ushqim të mjaftushim që ata mungi. E qysh me mbet, thot, tani atër ushqimi në shtepinë e ti kem përmen kush ka qenë me ne dhe që i përcel këto ligjerata me ne. Ndirëse në kalun kem të rëngu, a është e thot katër muj nuk është dhe zjarë, në shtepinë e pejnë me sasëllë, katër muj dit nuk kanë hongër mishë, nësë so, pjekë mishë në shpinë e ti sasëllë. A na qka? Qka na? Në sabahan drek hanë mishë, taraker, mbëramje hanë me shtpules apo kaqika çdo ditë zotit nuk ka gjell në shtëpitë tona që zbot pamish çto shumica e shtëpive shumica e shtëpive janë kështu a ky bekum katër muaj ka në transmetet gjashtë muaj ditë nuk kanë hungër me la ilaha illa la ilaha illa allah muhammedu rasulullah për atë جاء حديث تيتر تشيبرماند عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان الرسول صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي متتابعة طاويا وهو وأهله لا يجدون عشاء وكان أكثر خبزهم خبز شعير فط النبي صلى الله عليه وسلم që në tronë të të tëra, të vazhdushme, një pas tjetërës. Edhe nuk gjejshin, thot, nuk gjejshin asgjë në shtepin e ti. Dhe kane e këtër u khubzim, khubzu shair. Buken që e gjejshin në er shpe, shumit se në roshtit buka bu e elbit. Dhe gjejt ashtë këtë hadith tjetër që e përmendë, أبو حازم عن سهل بن سعد أنه قيل له أكل أكل الرسول صلى الله عليه وسلم النقي يعني الحوار فقال سهل ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم نقي حتى لقي الله فقيل له هل كانت لكم مناخيل على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم قال ما كانت لنا مناخيل قيل وكيف كنتم تصنعون بالشعير قال كن كنا نفخه فيطير منه ما طار thumë në thedhihi, thumë në agjinuhu. Dikush e pyti sehlin, dhe gjaj këtë hadith. E pyti dikush sehlin në saadin në ditë. Edhe i tha, a ka ngrën pejgamberi a.s. I dërguri Allahu subhanahu wa ta'ala bukë prej mjeli të bardhë. Që thëjmë na mjeli pësë qërshë, të bardhë, të postër. Që që i ka thonë, sehli, radi Allahu, radi Allahu anhu. Thot as që e ka po, thot pejgamberi alayhis salam, la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammed. Thot as që e ka po pejgamberi alayhis salam, as se ka po millin e bord, derisa nuk u shpërngul thot për ahiret. Te me as me sy se ka po, ju jo si me hundër. Bukën prej millit bord. Po asë që e ka po, për i kam pyti, kam, e qa keni bo, thot atere pra, se bar, bar, mu stis, me tregunas, bot. Me i bërë, për medali bërë, du të musit, ta shë mështë njësi me tregu në asë që shë bërë, du të me marë sitën, i ka thonë, a, ke, a ka pasë në kodë pegamberi, dhe të selam, sitë, ka thonë, jo, s'ken pasë, la ila ila Allah, e ken fry, ken fry miu, la ila ila me fry, thot, ka, Fluturu ka fluturu për i ka mbetë, E kem marrë, tëtë edhe pashtaj e kem bo bërumin, e kem bo bukmeta. La ila ila, asit me marrë mesita, la ila ila, që qëfar kushtet vështira, alehi salatu as-salam. Ka dalë për dy njësë, edhe nuk e ka po, nuk e ka po, do me thonë, alehi salatu as-salam, miujen e postër të bardë. E lemo me hongër, hitë se hitë. Edhe hadithi fundit për këtë kapitull është, hadithi e nëseb në Malikit, radiallahu anhu, فما أكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان ولا في سكرجة سكرجة ولا خبز له مرقق مرقق قال فقلت لقتاده فعلى ما كانوا يأكلون؟ قال على هذه السفرة. على هذه السفر. أنس بن مالك رضي الله عنه. pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk ka hungur thot asnjë herën në Turez. Do të thonë zark hungur dok. As nuk ka hungur në në sin. sin, i thojnë sini apo si thojmë na çini. Dhe ka u sini sini. Ju shi pe i thojnë sini me lloj tabake që është që është e vogël është, po që është e vëllë, a ki posi nëse u karom me i po ato Ta, ato far tepsijat e burekit që imbarot burekin ta. Që është të vogla dhe më thonë që jonë. Thot, as ka hongër në të rëjës, as ka hongër, s'ka pas voglë, më hungrë, të bëha këtë vogël me hongër, alej, salatu, as salam. Të njëjtë në ko, as nuk ka hongër, dhe më thonë, bëk nga mjeli i pasër, as njëherë, la e la Allah. Edhe të pastaj e kam pyth ka të adën i ka thonë, e qështë ka hongër pejgamesa sallem? Hunger, pra, në beza, që ka kanë hongër, pra? Thëtë kanë hongër në sofrabeza, që shënë konë ato sofrabezat, që jënë ullë kanë hongër në to, ato mbulojat tashna që i përdorin për trepezari, ata i kanë përdorë për ushim, ka qenë thot, lëkura e regjme kofshes, e në e shtërume, që ata kanë hongër, janë ullë, që e jo konë sofra e të në, që e jo konë sofra e të me. në, të rezë kur s'ka hongër, pejgamberi alayhi salatu wassalam. Do shtat dikuj se këtu e nën publik, edhe këtu të dëgjon besimtari, bo besimtari, e jo besimtari. Dikuj mundet më më do kjo interesant, po për ne besimtar, o shumë interesant. Se ne më njëherë e këthejmë, e përkëthejmë vetë vetën tonë. Këj bekum, i dashurë Allahut, vullja pejgamberve, më i dashurit Allah subhanu wa ta'ala, shë qënë që farru ka kalu, kurën të rëez nuk o ulë alai salatu wa salam, nuk ka hongën në sinin në të farë sa honën, bilem, bilem, dhe më thonë që që shë përmendëm, as o nuk ka posën shtepin e ti, po pi kretë kësaj, është se Allah do me të rëgu se kjo dynja s'ka vlerë të Allah. Për atë edhe ka në hadith pegamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë sikur se kjo dynja kish me pas vlerë, sa që më krahu i muskojës, nuk kish me jepë Allah në gotë uj me pi qafirit, pa besimtarit. Për atë është për me të arkeq kër ishe njerë që vrahen, armitsohen, mm. ngajnë për këtë dynja, Haralisht këtë dy njëtë, Allahu nuk qëmë peshë, sa këroj një më të skoje. Parat edhe rësul e alihisalatu a selam, këj bekum, këj mirë, këj dashur, në prakt të vdekis ti, se së cilë pejgamber kështë para se me dërzu shpirtin, e kështë një mundësi, sa dërnë me e hala, haloh, a dërnë me vdek. A i erdhen edhe i than, a dënë me mjetu, me mbejt, dhe i sa so është kjo dynja dhe me pëqinë mbretëri i mbretërve, a po dënë me i këtë Allahu, e zjedhi i të Allahu, subhanahu wa ta'ala. Se kuptoja i bekum, alai salatu wa salam, se kjo dynja është qënë pesh, për atë, kërkoj me i këtë Allahu të bareke, wa ta'ala, këto ishën disa vërtytët e këti burit madhë, Allahu në bashkoftë në gjennet me toë, në bufë më u në grupin e ti, më u shëqëru me ta. E që shkallë hadith për gamberit alai salatu wa besim tarpë kur të hynë gjennet, Allah në bufë nasib neve për, ve, t t wassalam, për në rëtanë gjithë muslimanve, të ulen me për gamberin alai salatu wa edhe i të rëgojnë për të hekmet e të rënë në dynja që i kam pasë. Allah në bufë nasib këtë të takim jarë, bel alemin, atë këtë kemë qëllu të mirësive të Allah subhanu wa ta'ala, أتي <applause> برمية وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.